Justina Eliaj nuk mbetet vetëm një këngëtare e madhe e muzikës sonë të lehtë, por edhe një aktore e shuar e skenës së teatrit të dramës. Ajo lindi në Shkodër në vitin 1951 e talentuar që fëmijë aktivizohet në grupet artistike të shkollës dhe shtëpisë së pionierëve. Kreu liceun artistik Jordan Misja në Tiranë dhe Institutin e Arteve në Degën e Artit Dramatik. Pas festivalit të 11 të këngës në radiotelevizion, e largoi nga jeta artistike e kryeqytetit për të ardhur në Shkodër e për t'ju mundësuar emërimin në Teatrin Migjeni. Ajo bëhet një ndër këngëtaret më të njohura, falë aftësive të saj vokale dhe interpretuese. Justina interpretoi brenda një repertori të pasur e të larmishëm këngësh në shumë gjuhë të botës. Mbeten dhe do të mbeten gjatë në kujtesën e spektatorëve interpretimet e Justinës në këngët Unë dhe shokët e mi, Unaza, Jam një vajzë, Mallë për vendlindjen, Gjaketa kuqe dhe shumë e shumë të tjera. Zëri i saj karakteristik dhe emocional, interpretimi i shkëlqyer ndiste gjithmonë skenat dhe elektrizonte sallat e spektatorëve, që e pritën gjithnjë me interes dhe entuziazëm të madh. Ishte forca e artit të saj që i siguronte gjithnjë këtë sukses. Mënyra e saj e të kënduarit përshkohet për një patosi emocional të rrallë, për një energji të brendshme që transmetoi fuqishëm artistikisht. Interpretim të rrallë ndeshur ndër të tjerë. Një njeri i detrave e ka quajtur njeri i dindur për të kënduar, por të cilën djajtë e kuqe shndruan në njeri për të vuajtur. E kënduara Justina Eliaj ishte një miks mahnitës i talentit të saj, i ëmbëlsisë, i tonosit të veçantë, por edhe i transmetimit, përmes një interpretimi të rrallë të një shqetësimi të brendshëm, të një revolte që vlonte në shpirtin e saj. Justina Eliaj emigroi dhe bëri një jetë të gjallë artistike edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, për të ardhur gjithnjë me dëshire e kënaqësi në vendindjen e vet, teksa ftohej në evente të rëndësishme të këngës sonë. I rrallë për nga cilësia e niveli artistik ishte tek Justina dhe interpretimi aktoresk. Ajo luajti dhe u shua në disa role dramash në Teatrin Migjeni. Mbeti në kujtesë në rolin e Norës në dramën Nora e Kenmendit e Andreas Kanjetit. Si aktore mori shpesh vlerësimin e mendimit kritik teatror, duke konsideruar aktore të dimensioneve të mëdha aktoreske. Justina gjithashtu ka luajtur edhe në Teatrin e Metropolit në Tiranë. Një shfaqje kjo dedikuar asaj si një mirënjohje e virtyçme, mbushur plot emocione, si një obligim moral e qytetar ndaj artistes somale, asaj që dhahet shumë për artin e vendit të vet, por që edhe arti detyrohet jo pak asaj. Artistja madhe Justina Eliaj mbeti gjithmonë e thjesht, e dashur dhe me një dashuri të madhe për vendindjen dhe njerëzit. Ajo u sheu gjithnjë respekt të madh për njerëzit, gjithnjë e ndërgjegjshme për përgjegjësitë qytetare të saj, gjithnjë e respektuar dhe vlerësuar artistikisht si një nga më të shuhurat e historisë së këngës sonë të lehtë dhe të interpretimit aktoresk të teatrit shqiptar.